Mario Deda, vëlla i Jul Dedës, tregon momentin më të rëndë që është ndjerë gjatë eksperiencës së Julit në Big Brother deri më tani, i ftuar së fundmi në një emision, teksa ka qenë vëlla i Jul Dedës Mario, ai ka treguar më shumë detaje në lidhje me mënyrën se si po shkon loja e vëllait të tij brenda shtëpisë së Big Brother, duke bërë edhe një analizë bazuar te banorët të tjerë. Mario ka zbuluar gjithashtu se cilët banorë shikon në finalet e këtij edicioni. Ai u shpreh se nuk e lëndojnë fjalët që Romeo thot për Julin, por zbuloi një rast brenda shtëpisë së Big Brother VIP që e ka lënduar shumë, por që nuk ishte të bënte me Romeon. Teksa tha, më ka ardhur keq nga pyetja Julies për Hedin, është e para herë në jetën tim ose të paktën ashtu mendoj, që unë ndjeva që kuptova se sa e rëndë është për dikë që të ndeshajmë nga motra, ashtu më duk vetja. Julia i tha një ditë Julit gjasme si kur po bën një pyetje nga ato të përvojës time, shumë të mpreta jetësore, se si ta formuloj pra, Julit të rriqet nga Hedi, ose Julit i pëlqen Hedi në kuptimin kafshëror të fjalës. Aty u ndjeva pak në siklet, sepse lexova edhe te Juli që ndjeu një lloj turpi. Le ta pranojmë që ne jemi goxha njerëz më tradicional se sa disa vende të çuditshme ku Julia punon underground për të qenë integruar, ndoshta atje te këto metropole të mëdha të botës, por ne nuk punojmë underground për të qenë aq të hapur sa Julia dhe e keq kuptojmë. Kjo ishte më rafinuar dhe më stisur si pyetje, sepse ishte më një herë pas mungesës së fjalorit të Romeos tek sa i thot manjak, që përfshihesh për të ndarë një shift, sepse do të përfitosh në këtë mes. Tha Mario për Julin, teksa sa për Julin ka folur edhe biznesmeni një njohur shqiptar Elton Iliriani, i cili është edhe kushëriri i saj, duke treguar se Julia është e hapur, por që ka pasur një jetë të vështirë, teksa tregoi më shumë. Ajo do shumë Shqipërinë sa më la mua në mes të Parisit me javën e modës të Parisit dhe Milanës dhe me filmin dokumentar të modës dhe zgjodhi Big Brother VIP. U mërzita, kam qenë kundër, e kam thënë edhe vetë, por ajo e ka bërë këtë gjë për dy arsye. E para se ajo e do shumë Shqipërinë, në shfance deri në shmenduri për Shqipërinë, ajo nuk e shikon fare New Yorkun, për të shfarin ekzistent kur vjen fjala të Shqipëria. E dyta është sepse ajo do t'i jepte fund bullizmit, e ka personale kur e thot e ka të vërtet, sepse ka ikur nga Tirana detyruar, ju bullizua vajza e saj dhe ajo nuk dite do t'nga shtëpia. Si një nënë vetme mori përsi për rrugët e Amerikës, nuk më telefonoi kur kishte nevoj për nga ana financiare. Julia ka bërë punë shumë të vështira, ka rritur e ka bërë dhe pastruese në hotele për të mbajtur atë vajzë. Unë me të jemi ngritur bashkë dhe dua shumë, uroj që të japë më të mirën e vetës dhe të ndihmoj shumë gra shqiptare sepse është një person që duhet t'ja shohim me vëmendje, deklaroi Eltoni.